Në udhëtimin e saj të parë jashtë vendit, nënpresidentja Harris do të flasë me zyrtarë dhe udhëheqës të organizatave jo qeveritare në Guatemalë dhe Meksikë, lidhur me problemet e vështira si varfëria dhe dhuna, të cilat sipas aktivistëve ushqejnë imigracionin nga Amerika Qendrore drejt Shteteve të Bashkuara. Kjo vizitë zhvillohet pasi administrata e presidentit Biden njoftoi anulimin zyrtarisht të politikës krijuar nga ish-presidenti Trump, që kërkonte azil kërkuesve të prisnin në Meksikë, gjatë kohës kur autoritetet rishikonin aplikimin e tyre për status ligjor. Kjo politikë rezultoi në kthimin në Meksikë të 70.000 vetëve në 2 vjetët që ishte në fuqi. Gjatë javëve të fundit ka rënë interesimi publik mbi zhvillimet në kufirin jugor, ndërkohë që numri I të miturve të pashoqëruar nën kujdesjen e autoriteteve kufitare ra nga afro 5700 në fund të marsit në 677 në fillim të majit. Megjithatë, imigrantë të rinj mbërrin çdo ditë. Agjencia për mbrojtjen e kufive njoftoi se në prill kishte regjistruar 180.000 vetë ose një rritje prej 3% krahasuar me muajin mars. Një anketë e organizatave NPR Ipsos në muajin maj arrin në përfundimin se 4 ndër 5 amerikan e shohin gjendjen në kufi si problematike. Disa zyrtarë thonë se përveç masave për forcimin e kufirit, duhen trajtuar edhe problemet në El Salvador, Guatemala dhe Honduras që I shtyjnë shtetasit e këtyre vendeve të imigrojnë. We are addressing the root causes. Po adresojmë shkaqet që ushqejnë imigracionin nga vendet e Amerikës Qendrore për të kuptuar pse njerëzit dërgojnë fëmijët në këtë vend. Republikanët e kanë kritikuar administratën Biden për politikat në kufi, sidomos anulimin e disa politikave të administratës më parshme, ja si u shpreh ligjvënësi Steve Scalise në prill. Nënpresidentja Harris duhet të shkojë në kufi për të parë me sytë e saj situatën, pasi ndoshta më pas do t'i kërkojë presidentit Biden të anulojë këto politika të dështuara. Zonja Harris sot do të takohet me përfaqësuet qeveritar dhe aktivist Guatemalas, nesër ajo shkon në Meksikë për takime me zyrtarët e këtij vendi.